Përshëndetje, vazhdojmë me një ndeshje tjetër. Kemi dhënë Mel Batista kundër Seth freaking Rollins. Jemi këtu me lojën e re, duke 24 dhe në ringun Raw. Kemi kryuar një ndeshje dhe duhet të shikojmë se çfarë lloj ndeshje është. Shohim tani Batistën se li ka hyrë në ring. Dhe pas këti me njëherë duhet të vijet hyjë Seth Rollins. Dave Batista hyrën e pas ka gujatë mirë kjo. Vedë me këta tatuaje dhe ka prishur këto viteve të fundit, ka bërë gjithë këto tatuaje këtë pa lidhje fare. Këtë i ka deri në vitin 2018 besa kur u ndesh me Triple H për herë të fundit, se ka bërë dhe të tjera tatuazhe. Dhe ku i ka bërë dhe ata 300 dhe që i ka. Kjo ndesh e bat për titullin e kampionit botëror, cilin e ka Seth Rollins më duket. We've seen that when the beast is unleashed. Këtë presim dhe Seth Rollins dhe sa i të hyjë në ring. Shikojmë nëse do të jetë dorë qik në dryshe kjo ndeshja apo jo. Zbesoj se mund të jetë si ndeshjet normale. Amore, do hyjë Seth Rollins apo jo. Gati për ndeshje Batista. Ne të presim Seth Rollins, cili është duke hyrë në ring. Ndoshta me titullin e ti. Ko, përsëri me edhe është me titullin e ti që kërftuar. A survivor, and he is on a quest for greatness. Një dhe duke o halëzduar si që pas ka yurin një Seth Rollins. World Heavyweight Champion. Si pas ga bërrejtësin të kloja. Kevin Owens të rullis të dojtë titra tje. Bëkan promovime dhe tifoz. Time for Seth freaking Rollins to conduct another masterpiece.